këto janë lajme tërësisht banale. Pse janë banale? Sepse janë gjitha pas një përmbajtje, pas një materje, janë tema shumë të lodhura, dhe po kështu nuk përbën asnjë lajm fakti që Ilir Meta të shkojë tek SPAK-u apo të shkojë tek prokuroria, sepse ka qenë gjithmonë dhe ky është një dallim shumë i fortë i Ilir Metës me Diramën dhe me cilin do tjetër. Kam qenë në SPAK si kallëzues publikisht me prezencën tuaj, me fakte, me shkresa, me letra, me dokumenta, shumë për atyre çështje kur nuk janë hapur. Kur unë nuk jam thirur si kalzues, sepse kam qenë pozitën e presidentit të Republikës, sepse ashtu e kanë gjykuar, a i ka qenë interesi i tyre. Kam qenë edhe si person djenie për gjithë qka tjetër që më kanë thirur, e do shkoj ku do që të më thrasin, sepse nuk kam asnjë shqetësim nga drejtësia, nuk kam asnjë shqetësim nga gjithë aktiviteti im në të kaluarën, si politikan apo si shtetarë, sepse nuk ka asnjë akt të nënshkruar nga Ilir Meta FPF për kundërzi, dhe çdo gjë ka qenë dhe mbetet në interes të mbrojtjes kushtetutës, të ligjit edhe të ligjshmërisë. Kështu që çështjet e tilla nuk ekzistojnë. Po ekziston një çështje Meta për Edi Ramën, sepse është modeli i transparencës që Ilir Meta ka ndjekur gjithmonë. Nuk besoj se i keni harruar edhe dallimet e këtyre modeleve, edhe Ilir Meta president, dhe Edi Rama me parlamentin e kapur, me qeverinë e kapur, betejat që janë bërë edhe në Venecia, edhe kudo tjetër, të cilat vetëm kanë treguar se kush e respekton kushtetutën dhe ligjin, dhe kush shkel kushtetutën, ligjin dhe interesin publik edhe qytetarë.